Në ditën e lumturimit të shenjtës Nëna Terezë, fëmijët ambasador të paqes, lëvizje kjo e themeluar nga prifti Zadrimës i ndjerit Don Antonio Shara, marshuan në rrugët e qytetit të Lezhës duke ndaluar në sheshin para bashkisë. Me këngët dhe demonstrimet e tyre kanë promovuar paqen e tolerancën si dy faktor të rëndësishëm të bashkëjetesës vllazërore dhe progresivitetit të shoqërisë tonë. Në këtë veprimtari spektakel, fëmijët ambasador të paqes përçuan mesazhet të paqes, mirëkuptimit, tolerancës, edukimit e bashkëpunimit, duke i thënë jo korrupsionit dhe po drejtësisë si rruga që na çon drejt paqes. Kreu i Bashkisë së Lezhës, Fran Frokaj, shprehu angazhimin për të qenë më afër fëmijëve ambasador të paqes, duke mbështetur në misionin e tyre të paqes, e cila duhet të ekzistojë në mendjen dhe shpirtin e secili nga ne. Unë besoj që është një farë këmbane që bie për bashkinë, po besoj tjetër për institucionet e tjera, që ne jemi më afër jush, më transparent me ju, dhe jo vetëm me ju, po me gjithë lezhjanët. E paqe, unë një gjohë që paqe, po kërkonit paqe. Paqe në fakt jeni ju. Ju jeni ju e ardhmja, dhe ju do të sjellni paqe në këtë vend. Paqja kërkohet edhe brenda vetes, edhe brenda shpirtit të cilit. Unë uroj që kjo barësi që ju na keni sjellë sot dhe kjo kërkesë juaj për paqe të gjejë vend në shpirtin e secilit dhe në mentalitetin e secilit lezhjan dhe shqiptar. Don Enzo, famullitar i kishës Blinisht dhe drejtues i fëmijëve ambasador të paqes, theksoi se duhet të bëhemi bashkë me zërin e këtyre fëmijëve të pandikuar dhe të drejtë me shpirt të pastër si uji i burimit që i rrjedh nga zemra e malit, të cilët duke aspiruar për një shoqëri të shëndetshme e pavese, duan paqe për të gjithë. Duhet t'i bashkohemi kësaj nisme dhe mos t'jemi indiferent. Ambasadorët e paqes janë si burimet e paqes. Paqja që ne shpalim është mirë për shëndetin personal, për shëndetin shoqërore, sepse është e pastër, sepse vjen nga zemra jonë. Duhet të kërkojmë paqe nga Zoti. E dyta, duhet të luftojmë kundër çdo indiferencë, kulturore, shoqërore, fetare. Ndërsa Mëftiu i Lezhës, Agim Tereziu, duke vlerësuar bashkëjetesën vllazërore mes dy besimeve, u shpreh se fjala paqe na bashkon të gjithëve, muslimanët, krishterë. Toleranca, mirëkuptimi dhe dialogu mes dy feve tona janë faktorët që na mbajnë në vllazëri e paqe me njëri tjetrin. Ndihemi mirë edhe për tolerancën që ekziston midis feve në qytetin e Lezhës dhe në mbar Shqipërinë. Ne bashkë me Monsinjor Ottavio Vitalen dhe varësit tonë jemi në dialog dhe në tolerancë me njëri tjetrin. Na vjen mirë se ky dialog dhe kjo tolerancë është shtrirë deri tek individët më të thjeshtë të këtij qyteti. Edhe drejtori i shkollës profesionale Etrit rogacionist Don Antonio, pasi vlerësoi kontributin e priftit Don Antonio Shara në krijimin e kësaj lëvizjeje që u bë e njohur në gjithë vendin, kërkoi të bashkohemi të gjithë asaj, të jemi aktiv për paqen dhe të luftojmë fenomenet që smurin shoqërinë tonë dhe pengojnë integrimin e saj në Bashkimin Evropian. Pas këngëve dhe ushtrimeve demonstruese të fëmijëve të pranishmit, nënshkruan në sloganin Lezhë, qytet i paqes.